Ndërsa pyetja e radhës është shumë e shkurtër, por jo dhe parënsishme. A është haram, thot, të vishesh bukur? Të vishesh bukur. Ka mundësi që të vishesh bukur tjetë një punë shumë e mirë dhe e dashur të Allahu subhanahu wa taala. Ka mundësi që kjo vepër të jetë mubah, do me thënë nuk ka asë probleme, asë dënim për të, dhe ka mundësi të jetë ndaluar. Këto janë rezultatet, më thënë, e asaj, faktikisht dispozitat e shëriatit të nxjera në bas të disa argumente. Po, u alexoj një hadith të cilin transmiton Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "La yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr." Nuk hyn në xhenet ai i cili ka në zemrën e tij një grimcë të vogël të mendjemadhësisë. Një njeri i tha: "O i dërguari i Allahut, inna ar-rajula yurid an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan." Tha i dërguari i Allahut, po ç'është puna me një njeri i cili dëshiron që rrobat e tij të jenë të bukura dhe këpucët e tij të jenë të bukura? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra i tha: "Allahu është i bukur dhe do të bukurën. Mirpo mendjemadhësia është mos pranimi i të vërtetës dhe ofendimi i njerëzve. Kjo është mendjemadhësi." E tash, vet hadithi na tregon, është shumë interesant, domethënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë qartë është përgjithse nuk është keq, madje Allahu e do këtë cilësi të vishesh bukur, sidomos nëse njeriu me pamjen e tij të bukur dëshiron që të, për shembull, të shpreh falëndrimin ndaj Allahut subhanuhu. Sidonjëherë, siç ka thënë në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu dëshiron që ti shoh trajet e begatisë së tij që ja ka dhënë robit të vet. Allahu e dëshiron këtë gjë. Nëse njeriu vishet bukur me këtë qëllim, atër me siguri që fiton shpërblim të Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, ndonjëherë dikush vishet bukur vetëm për të arrit kënaqësitë e ndaluar të kësaj botës, për të u treguar me ndje madh ndaj njerëzve. Në këtë rast, themi se kjo lloj, ky person, kjo lloj e veshjes është e ndaluar, se qëllimi është i keq. E nëse ekziston ndonjë rast kur dikush vishet bukur, mirë po nuk e ka, nuk është i vetëdijshëm për atë qëllimin e parë, që të falenderoj Allahun, e as nuk e ka, më thonë, për qëllim që ti nënçmoj të tjerët dhe ta arrit deri te disa epshe të ndaluara, atëherë themi se kjo vepër quhet mubah, kurse mubah kuptimin e ka një vepër të cilën shariati ose feja Allahu subhanahu wa taala e cilson as të lavdruar, as të nënçmuar, po thjesht, më thonë, është diçka që njeriu mund ta bëj, më thonë, sa herë që don, dhe nuk lidhet në një shpërblim apo dënim për atë vepër.